Urimin po themi në tërsi të gjithë sezonit po bën një punë mirë, ka probleme tek-tuk me zhurmët, por zjarret janë një problem serioz, që arsyeja kryesore pse jemi këtu bashkë është nuk mund të trajtohet vetëm nga Ministria e Mbrojtjes, nga emergjencat civile. Ministri do të flasë më në detaje për këtë, sepse mbrojtja civile është një përgjegjësi e të gjitha niveleve të pushtetit. Edhe nivelit qendror pa diskutim, nuk heqim asnjë gjë nga përgjegjësia e agjencisë kombëtare, por edhe nivelit vendor pa diskutim. Dhe disa bashki, ministri besoi do t'i përmendi, tregojnë që është kështu. Aty ku pushteti vendor reagon në mënyrë proaktive dhe nuk bën thjesht ngritjen e telefonit dhe lajmërimin që ai shikoi se këtu ka një zjarr, çoni helikopterin, aty kemi shumë më pak dëme dhe një reagim shumë të shpejtë. Ndërkohë që kjo histori e helikopterit është një histori që duhet kuptuar mirë, që reagimi është i përshkallëzuar dhe në të gjithë botën, edhe në vendet më të zhvilluara dhe më sofistikuara, fillon nga niveli i ulët vendor dhe fillon pikërisht nga ata punojësit e emergjencave apo vullnetarët që merren me emergjencat, që shkojnë atje dhe fillojnë punën.